u bashkuar, opozitës bashkuar, e cila ka një mision. Një takim që ka mbledhur partitë opozitare në një moment tepër të rëndësishëm për vendin. Federata e opozitës e mbledhur të premte në Durrës gjatë diskutimeve trajtoi si domosdoshmëri bashkimin me të gjitha partitë e spektrit opozitar, të cilat ende nuk janë bashkuar iniciativës. Viti 2025 do të jetë një vit tepër i rëndësishëm, pasi do të zhvillohen zgjedhjet e përgjithshme. Ndaj qytetarët janë në pritje të një platforme të djathtë. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka, i cili është iniciatori i federatës, si dhe Fatmir Mediu i Partisë Republikane, shprehën gjatë takimit bindjen se bashkimi i çdo faktori opozitar është vendimtar për të përballur me qeverinë, sikurse për të shtuar votat e së djathtës. Nga ana tjetër, Flamur Noka, deputeti rithemelimit të Partisë Demokratike, theksoi se ftesa është e vlefshme për ato parti që janë në opozitë me qeverinë. Ai rikujtoi sërish aleatëve në tryezë se ende nuk bie dakord me ata për disa çështje. Noka tha se fokusi i opozitës duhet të jetë reforma zgjedhore me qëllimin që të garantohet rotacioni politik. Oert Bylykbashi, i cili është pjesë e grupit të djathtë, tha nga ana tjetër se opozita do të kërkojë garantimin e standardeve zgjedhore sikundër rikthimin e koalicionit para zgjedhor.